Sinqerisht me disa kolegë që po vizitonin vjesë, e kujtoj me dashuri kohën kur u bënte politikë dhe përballeshim me Gjergjin, me Bardylagasin, me Zeni Beqirajn, se ishte politikë. Të gjitha arsyet që përdori përmendi Gjergji qëndrojnë, që ndoshta mund të japin një efekt djega mandateve, shtrati sociale gjitha me radhë. Problemi më i madh është që me investimin që bëri Rama me Dakon, e shkërmoqi këtë forcë politike, e vuri qytetin shërbim të krimit organizuar, i gjithë qyteti e di. Mua më vjen zor si qytetari i Durrësit, se pavarësisht Dako është kryet bashkiaku im. Po në 12 apo 14 një minutë lutem Dritan, 14 vjet qeverisje, nuk e pash atë njëherë që njëri të ulur njëherë në tavolinë kafe me një intelektual, me një biznesmen të nderuar qytetit, po vetëm me eksponentë të krimit të organizuar. Për çfarë shtrati social flasim ne sot për pozon? Gjergji më thot për tërmetin kam informacion. Ndoshta Gjergji nuk jeton në Durrës. Si? Krimi ka pas kontrollin e qytetit. Krimi organizuar ka gjithë kontrollin e qytetit, gjithë ai investim, gjithë eksponenti i PD-s, secili ai u ngasmojnë juve. Ta, a ju kërsënojnë, a ju... Shiko, me krimin organizuar, po nuk dhe, e po nuk more, me krimin organizuar, po nuk dhe, e dira, po nuk dhe, e po nuk more, me krimin organizuar, e kemi bërë si vjeshtë, a i të kapet qonë të kati 17 i palatit, e kërsënojnë me të fëmijën nga palatit, kur jep me merë me krimin. Qërësia është e impaktit forësa politike në teren, kupton pra në elektorat. Për tërmetin, se po më thojë për tërmetin dhe emisioni mund shërbej edhe për sensibilizim. Situata më dramatike është për pallatet DS4. Po mi, keni ju shifra si opozit, Ferdinand, lejotë të klasurë, sepse një vjetë njëmi kolegë për vitesh, për shumë vitesh, madhe, dhe qytetarë vjetën Durrës. Keni shifra ju që tregojnë që shteti nuk i ka përkrahur qytetarët, se unë kam shifra që shteti ka përkrahur qytetarët. Unë kam shifra që qytetarët besoj që e ke bindjen që jam munduar të jem korrekt me atë qytet. Nuk po flisja këtu dhe nuk po bëjmë debat bash personalisht në raport me njëri tjetrin. Marrim pallatet DS5, pallatet që janë për të prishur. Tërmeti ka ndodhur më 26 nëntor dhe ne po shkojmë u mbyll janari, po shkojmë drejt shkurtit. Kan kaluar mbi 13 muaj. Nga 36 pallate DS5 janë shëmbur të 36, sepse duhet që në zhdukur gjurëmët për të shëmbur për njerë, dhe ka filluar ndërtimi vetëm në 2. Ja, nuk është e vërtetë kjo, nuk më rezulton më kështu, absolutisht. Vërtetoj. Jo, e kam vërtetuar, nuk është kështu, prandaj po them, pra kemi serioz edhe në bashkisë dhe në edhe në shifrat e para e dyta, tërmeti. Filluar në 2. Dhe ato tërmeti është një proces shumë i gjatë që ka filluar ndërtimi. Njëri është në bulevard. Tërmeti është një proces shumë i gjatë. Është drejtori i akuzës që ka banuar. Pari ka procedura, ka procedura të tëra të shëmbjes. Po ta sjellim pra 1 minutë. Unë po them ka një procedurë shumë të qartë. Nga 36 pallate të prishur, kanë kaluar vetëm 2. Janë 120, Gjergjit të lutem më dëgjo, janë 126 palate, një sekund, ja t'jap dhe këtë argumente, pas taj filo, janë dhe 126 palate DS4, të cilët kanë dëmtime shumë të rënda, dhe për këto palate DS4, në muaj në ndorë është bërë tenderi projektimit. Fitusi është shpallur në muaj në janarë, bazuar në tendrat në buletinet e bashkisë, fitusi që është shpallur do i duhet është kompania Arkon, një kompani shumë afër kryeministrit me disa kompani të tjera. Jo, vetëm ajo. Dhe kësaj kompani janë 3-4 kompani dhe këtyre kompanive pra caktuar në procedurë i duhet një vit kohë ja të mbaroj. I duhet një vit kohë që të bëjmë projektet, që do të thotë rikonstruktimi i pallateve DS4 më e shpejta mund të fillojë në nëntor të vitit që vjen.